On est dans une autre étape maintenant. Tani jemi një periudhë tjetër, një etapë tjetër. Do ta keni gjithë parasysh se në mars në TV-t, Këshilli Evropian vendosi që negociatat me Shqipërinë do të hapen, por ajo çfarë po bëjmë tani është po negociojmë se si do negociohet në të ardhmen. Por nuk ka hapa prapa, ne jemi gjithmonë të mendimit që ne duam të hapim negociatat. Siç e dini mirë, ka kushte për të plotësuar, siç janë në shteti së drejtës, lufta kundër korrupsionit, dhe kjo nuk varet as nga Franca, as nga Kroacia, apo Polonia, kjo varet e gjitha nga Shqipëria. Europa, Bashkimi Evropian është partneri numër 1 i Shqipërisë para çdo lloj partneriteti tjetër. Dhe kjo është fare normale sepse Shqipëria është një vend evropian. Megjithatë mendoj që Shqipëria ka të gjitha mundësitë që një ditë të jetë me anëtar Bashkimit Evropian. Dhe puna ime këtu si edhe puna e gjithë ambasadorëve të Bashkimit Evropian, si të delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, është të punojmë së bashku për të ndihmuar Shqipërinë të arrijë të qëllimin. Va venir en Albanie,